Për herë të parë në Kosovë do të organizohet një kampionat MMA, një sport që ka pas shumë ngritje në krejt botën. Si pasojë është edhe një prej organizatave më të fortë në botë, ajo si UFC, por po nisi rrugtimi i ri në Kosovë që është shumë e rëndësishme në artet e përzijera marciale. Dhe në studio kemi kryetarin e Federatës Arben Latifin. Faleminderit shumë që je sonte me neve. Na vjen këto detajet e fundit para ngjarjes. Faleminderit për mundësinë me ardh edhe për ftesën, edhe inshallah nesër besoj që kam u bë sukses edhe kam shku shumë mirë. Elion Melenica, komentator njës i këtij sporti. Faleminderit shumë për ftesën. Shumë faleminderit, kënaqësi. Çu ka shku pjesa mediatike? Perfekt, jemi mënu me punu shumë, kemi jep 100% në neve, është diçka jashtëzakonshme, por herë të parë jem krejt impresionum edhe po besoj që ka me jetë gjithçka mirë nesër. E morët Arben guximin me fillu një aventurë të re në Kosovë te artet e përzijera marciale, një sport që edhe jashtë po edhe në Kosovë është duke u masovizu. Ka ideja me fillu me kampionatin e parë të MMA? Po o kanë kërkesa për me organizua dhe me bo, do më thonë, mundësin për klubet me bashkëpunu edhe me kriju federatën e MMA-s në Kosovë. Për edhe taj me vazhdu edhe me orën qëtë moment që jena tasht, që me organizu, do më thonë, kombëtarët për MMA në Kosovë, do më thonë, mundësin me garu. Deri tash, sa je i kënaqur me federatën përgjithësi, me garus, me ekipe? Unë jam tepër i kënaqur se i kena pas, domethënë, dy arsye. Një, për me mujt me regjistru federatën në Ministri Sportit. Ato jena të punu hala se këto problemet e kuvendit edhe neve na kanë afektu. Po, afektu. Edhe një pikë që e kena pas o kanë, do më thonë, që ndoll nesër që me pas garat për Kosovën, që ajo kanë që ato dy pikë më të mëllajat për neve. Çka na pret nesër? Kur fillojnë garat, kur mundën me ardhë njerëzit? Prej orës 12 nesër, sala është AMC Hall. AMC Hall? Për spari herë unë jam kanë atë dhe jam befasu, është sala perfekt për këtë event. Djemt që janë organizus edhe që po mënojnë me këtë, kam punu tepër mirë, halojon sala të pregadit edhe besoj që kam u bu një event që befasuan shumë. Na në fillim kena pos dëshirën, thëshëm hajt 20 garus, kof që mujna mi bo hajt 30, kof që i bojna jena tepër të kënaqën. Po nërmjet 50 dhe 60, 54 po mdo këtë janë regjistruun, 38 ndeshje kanë më majtë nesër. Po, 12 fillon? 12 fillon Te sa të përfundon. Ti kryna që ato 38, do me thonë. Garust, a janë të shteteve të ndryshme? Jo, garust janë, do me thonë, shqiptarë nga Shqipnia edhe nga Macedonia edhe Kosova. Edhe referat, a do të jenë vendor, apo? Referat janë, do me thonë, të Kosovës, i kena zgjedhjo që janë prej që ato klube që kanë ma shumë provoj edhe që munen do me thonë më kanë referi ato. So besën që ka kvalitet në Kosovë? So mund të shojmë nesër spektakël nga këta garus që do të marrin pjesë, nga kaq numër i madh? Po, ka me pas krejt nivele, do me thonë ka me pas ata që janë fillestar që tash të hinë për spari herve shka dhe ata që kanë provoj shumë, që kanë me hi, që kanë ushtru disa vjetë. Kena mi pa krejt, do me thonë, besoj që kanë u bo shumë mirë. Elion, e ke pas një mundësi të artë me pa oktagonin para tjerëve? Po, kam qenë në Suedi në AFN 8, ka qenë një spektakël. Besom nuk kom pa kur njetë as e farsene. Pjesë të oktagonit, fajtera, shumë sene që mi ka mundësi atje për me pa në Suedi, u konë diçka jashtëzakonshme. I njëjti sistem është edhe këtu të na. Oktagoni në gjashëm. I njëjti sistem është komplet.
po ashtu ka edhe fajtera shumë të ri që e kanë mundësinë me promovu veten pikërisht nesër, kështu që potenciali është mundën me deportu nëse veç dojnë me arrit. A mundet me qenë Arben kjo një farë mundësie më vrejt edhe një farë lloj pasaporte për arenën ndërkombëtare? Një farë lloj trampoline për arenën ndërkombëtare? Po, besoj po, pse jo? Nëse dikush është me potencial, Qajo është edhe një arsye, me gjithë ata që janë potencial edhe me ju ndihmu, me ju dhanë mundësinë me arrit sa më shumë, me vazhdu domethënë jashtë Kosovës, me na reprezentu jashtë në botë si ambasador të Kosovës. Qysh është mundësia e njerëzve të interesuar që dojnë me ardhë me pas? Sa do të kushtojnë biletat? A janë vendet e limitume? Për spari herë e kena vendosë që me bo papagesë, domethënë free. Se po dojna edhe me ju dhanë mundësi garustëve, veç edhe publikut me ardhë me pa për spari herë. Fantastike. Ide shumë e mirë. Pra, për gjithë ata që janë duke dëgjuar, eventi mund përcjellet nga ora 12 deri në përfundim të gjitha meqeve në AMC Hall, edhe nuk do të ketë pagesë, pra të gjitha hyrjet janë të lira, do thotë mund të hyjnë të gjithë. Uroj që njerëzit kanë me qenë, dhe besoj që ka me pas kogja njerëz që kanë me përcjell. Një element shumë i mirë që e sill në Kosovë është përvoja që ki në arenën ndërkombëtare e tu e përfshi edhe kulmin e këtij sporti në UFC. Unë falë pyetja ke? Thash përvoja që sjell te Kosova është jashtëzakonisht e rëndësishme për faktin që ke provu edhe pjesën e UFC-s, ke qenë brenda, ke pa që organizohet UFC përmes vllaut me Ilirin ke udhëtu gjithka, po thojse. Qashtu është e vërtet, veç jo vetëm në Suedive, edhe në krejt Evropën, edhe në Amerikë, në Arabi, kas jena kanë adin me këtë sport, qatë mundësina ka dhanë sporti. Edhe besoj që ka një interes edhe një munges nashta edhe mund me thonë në këtë regionin tonë për këtë sport edhe me zhvillu sa më shpejt që me arrit edhe na, do me thonë, në qertë venet botës. Iliri është për shqiptarëve të parë, Ilir Latifi që ka debutuar në UFC, është kulmi i këtij sporti në botë. Dana White e ka marrë dhe e ka ngrit tash, do me thonë, prej një sporti që ka qenë pak i njoftër dhe në Amerikë kryesisht, është bërë brand botror. Ku e kemi Ilirin sot dhe me çka është duke u marrë aktualisht? E kemi pa me garues të mëdhej në pjesën e stafit tyre, por ku është konkretisht? Për moment Iliri tash e kalon, do me thonë, karrierën të vetes si fighter. Iliri jo veç që ka o një pari për i shqiptarëve që kanë hinë UFC, po është edhe një si shembull se 10 vjet o kanë, do më thonë, UFC fighter. Edhe ajo është diçka shumë me madhe me arrit, se është një pik me ardhë dej në UFC, veç është edhe një sen i madhë me nejtë, 10 vjet me një organizat. Edhe me vazhdu, që ajo është, mos të harrojna që është si tepër sen i madhë. Për moment është Iliri me këtë tim që janë në Abu Dhabi edhe në Dubai, me Kamzadin, me këta vllaznit prej Dagestanit, Makhmedov, edhe ju ndihmon, do më thonë, pregaditjen kur kanë ata luftimja që shkojnë në fights. A ka pas lidhjen edhe më herët me ta, se shihet është një lidhje afërt mes tyre edhe kanë shumë kimin mes veti. Po Iliri vetë që shë spjegon, thotë këta që vinë prej ato pjesët botës, do më thonë ka Dagestani edhe Qeqenisa, kultura atynve shumë përgjon si na, për që ato edhe i ka shku shumë let me ata, edhe janë pëlqy edhe respektojnë Ilirin shumë ata. Më intereson me ditë, në fillet e tua në karrierës më hershme, a ke qenë edhe ti pjesë e arteve të përzija marciale? Po, unë jam kanë, do më thonë, para kohës, kur së kanë, do më thonë, UFC-a në atë nivel që është sot. Unë kom marrë pjesë në këto organizatat në Rusi, në Finland, që janë kanë atë kohë, janë kanë reglat pak ma të shtira, pak ma ndryshe, veç unë në fund në 10-tave dhe në fillim 20, jam qatë këtë luftës, unë jam kanë shumë aktiv, edhe kom marrë pjesë. Fantastike.
Unë ju falenderoj të dyve. Elian, besoj nesër na pret spektakli. Besoj. Mos mungo. Aty jam. Asesi. Unë Nuk edhe herën e fundit kur kemi diskutuar, kam thonë si ma ke bo, kam organizu, aty jam. E pas ka. Se i kom përcjellë edhe në një kohë gjatë, sidomos Ilirin na ka bo për veti non-stop, se ka qenë i joni edhe kemi përcjellë shumë. Tash po është edhe shqiptar tjerë që janë inkuadru në UFC, pra për pas që Iliri ka garu, i ka bo krenar shqiptar, ka hapur rrugë edhe për tjerë, se kanë marrë si shembull. Kjo është një farë lloj krenarie. Qashtu është, tash janë disa që janë tepër të aftë dhe unë jam shumë i lumtur me ta në qa vjen edhe qa kam i prit këta djemë që janë ato, inshallah dhe i shkon mirë me pas edhe në femen që mundet me bo suksese në UFC. Një ide për mene shumë interesant për MMA të garus të shqiptar që janë marrë me judo në konkurencën e femrave. Shumë interesant kësi ide. Po, judistat kanë pas tepër sukses në UFC, ka dhe bashkë të femnat kanë pas shumë sukses, se e dina judistat janë tepër të fortë në bashkë në këto sportet luftarake. I shkon knarsi me po dikon si distria kër e len karierën, do më thonë judo, me dal edhe me deportunja me me edhe me bo një karierë ato. Shumë interesant. Ideja është shumë interesant, se e përmendet se përvoja të ka sjell shumë eksperienca edhe ka pas shumë judist në UFC jashtëzakonisht suksesshëm, sidomos te konkurenca e femrave. Ashtu është. Unë ju falenderoj të dyve për kohën, edhe i ftoj sigurisht këtë dëgjuesit që nesër nga ora 12 derisa përfundojnë krejt meqet, të jenë në AMC Hall, kampionati i parë i Kosovës MMA. Shumë sukses juve, besoj kjo është një fillim e një rrugtimi gjatë edhe të sukses, shumë nuk kam dilemë. A muna vesh një kërkesë në nëndë mramen? Po. Neve na vyn dikush për mena përkra për sponsorizim në i kompanit fort Kosovës që donë me pa MMA, me pas sukses në Kosovës, na vyn një përkrare prej këto kompanit që janë këto edhe mena qërë rrugën pak për para. Okej, ftej sa pra është hapur, kompanit që mundet me qenë të interesume për me marë pjesë në një ngjarje si kjo që është realisht historike për Kosovën, se është e para e këtij lloji, e para është pak më e vështirë, po tjerat pastaj vetëm rrjedhin. Kështu që ju uroj shumë sukses juve të dyve, nesër keni me pas goxha punë, po ka me pas edhe goxha spektakël. Faleminderit që ishit me neve sonte. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mos mungoni nesër. Absolutisht jo.